Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e 66 nga mësime në Shqip. Sot do të kemi një temë shumë interesante, ku ne do të flasim mbi lambda expressions. Do të shikojmë se çfarë janë ato me shembuj konkret. Por para se të vazhdojmë me shpjegimin e lambda expressions, do vlerësoja shumë nëse ju do i bëni like, share kësaj video dhe subscribe channelit. Gjithashtu nëse dëshironi të suportoni këtë channel, do të gjeni informacione në description të kësaj videoje. Pa humbur kohë, le të vazhdojmë me tutje. Çfarë janë lambda expressions? Kemi parë në tutorialin e shkuar se si të përdorim anonymous methods ose ndryshe metodat anonime. Lambda expressions na ndihmojnë për të thjeshtëzuar metodat anonime, të përdorim ato në një formë më koncize dhe të jemi më produktiv kur përdorim metodat anonime. Do ta sqarojmë me një shembull konkret. Për të sqaruar çfarë janë lambda expressions, kam ndërtuar një listë dhe kërkesa jonë do jetë për të gjetur të gjithë numrat çift që ndodhen në këtë listë. Generic list na lejon që të filtrojmë elementat brenda saj duke përdorur metoda të ndryshme, por një nga metodat më kryesore quhet metoda find all ose gjej të gjithë elementet sipas një kushti të caktuar. Dhe çfarë bëjmë në këtë rast? Në këtë rast krijojmë një listë dytësore e cila do të përmbajë të gjithë elementat çift të marrur nga lista jonë. Dhe themi list integer result, po japim një emër result dhe themi list pik find all. Pra po ta shikoni, kjo metoda find all merë si argument një predicate e cila është një delegate që ne do të ndërtojmë tani. Pra është një generic delegate si që mund të shikoni. Thrasim këtë metod dhe fillimisht kryojmë një objekt të kësaj delegate dhe themi predicate integer, themi predicate, është të barabart me delegate, dhe kjo do marrë një element të tipit integer, që unë po e quaj i, dhe do na kthej boolean. Pse do na kthej boolean? Nëse ose ne bëjmë pick definition tek kjo predicate, do shikoni që kjo është në fakt një delegate e cila merr një objekt të tipit të, ku në rastin ton t-ja është integer dhe kthen bool. Pra, duhet të kthejmë true false. Dhe true false në këtë rast i tregon metodës find all nëse ne duam ta përjashtojmë elementin nga rezultati ose duam ta përfshijim atë. Pra, me pak fjalë, nëse elementi në fjalë që në këtë rast quhet i është çift, ne duam ta përfshijim, nëse ai është tek, ne duam që ta heqim. Dhe këtu vendosim kushtin, nëse i-ja përqindje 2 është e barabart me 0, në këtë rast themi return true, për ndryshe themi return false. Pra kjo është të gjitha, se që mund të shikoni, tashmë ne kemi ndërtuar këtë predicate, e cila është e barabart me një metodë anonime, që në fund kontrollon nëse mbetja e elementit i me vlerën 2 është të barabart me 0, tregon që numri në fjalë është çift. Për ndryshe, normalisht do jetë tek dhe ne i kthejmë false. Dhe tashmë ne kalojmë këtë predicate në metodën find all. Tashmë errori iken dhe ne jemi të sigurt që në këtë rast result list do ketë vetëm elementa që janë çift. Dhe për ta vërtetuar, ne bëjmë një for each mbi këtë result, dhe thjesht printojmë këta numra për momentin, dhe në qofë se ne ekzekutojmë programin, ju do shikoni që janë pasqyruar vetëm numra çift. Pra dhe një, kemi ndërtuar një predicate, e cila është barabart me një metodë anonime, dhe këtë predicate e kemi kaluar si argument tek metoda find all. Predicate është thjesht një delegate e cila vjen me .net-in. Mirë po, në qofë se ne ndërtojmë metoda anonime në këtë formë, në çdo moment kur ne i duam ato, kodi do bëhet shumë kompleks. Dhe për këtë, Microsoft ka menduar duke përdor lambda expressions. Çfarë do thotë kjo? Ne mund të fshijmë fjalën delegate, dhe në këtë situatë mund të vendosim këtë shenjën këto.
dhe ju automatikisht dëshikoni që nuk ka asnjë ndryshim, pra nuk kemi asnjë error. Kjo këto tashmë është një lambda expression. Pra nuk përcaktojmë anë të fjales delegate, por tashmë vendosim direkt listën e parametrave këto. Përcaktojmë tipin e parametrave të mbyllura në klapa, vendosim këtë shenjen këto dhe pastaj krijojmë bodyn ose trupin e kësaj lambda expression dhe në fund vendosim atë çfarë duam ne. Mirë po, ne mund ta heqim tipin e të dhënës nga lista këto, sepse kompilatori e kupton që kjo është integer duke u bazuar në parameter placeholder që është vendosur në predicate. Pra ne mund ta fshijmë fare këtë. Në rastin kur ne kemi vetëm një parametër, siç është rasti jon, ne mund të heqim dhe klapat fare. Pra siç mund ta shikoni tashmë ne mund të vendosim vetëm in. Dhe për më tepër, ne mund ta thjeshtojmë tutje, nëse ne klikojmë këto, do shikoni që Visual Studio ne na thotë që ju mund ta thjeshtëzoni këtë në një format të tillë që ne mund të kthejmë direkt këtë pjesën këto. Pra kthejmë true ose false në varësi të këtij kushtit. Mirë po, ne përsëri këtë mund ta thjeshtësojmë fare, duke qenë që ne kemi vetëm një statement, atëherë këtë pjesën e bodyt ose trupit të lambda expression ne mund ta thjeshtësojmë tutje, dhe tashmë Visual Studio mund ta bëjë këtë për ne dhe themi to expression lambda. Dhe po ta shikoni, e gjithë kodi që kemi ndërtuar deri tani kthehet vetëm në një statement. Pra me pak fjalë çfarë kemi thënë? Kemi thënë që predicate-i që kemi ndërtuar ne na jep të gjithë elementat në listë që ne i kemi emërtuar me këtë variablin temporar të quajtur i dhe duhet të kthejmë një boolean value që në rastin ton kjo boolean value do jetë e barabartë me këtë shprehjen këto. Mirë po, ne kemi mësuar që në vend që të krijojmë një variabël lokale ne mund ta kalojmë direkt shprehjen e djathtë në metodën findAll dhe për këtë mjafton të marrim këtë pjesën këto dhe ta vendosim brenda metodës dhe ne mund ta fshijmë të gjithën. Pra po ta shikoni kodi jon është thjeshtëzuar shumë. Në këtë situatë, pra pas sken, kompilatori do i bëjë të gjitha veprimet që ne tashmë kemi nevojë t'i bëjmë. Pra ai do krijojë një objekt të tipit predicate ku placeholder parameter do jetë i tipit integer, do krijojë një metodë anonime në background dhe metoda anonime do përmbajë këtë pjesën këto. Pra të gjitha veprimet që ne tashmë i kemi bërë në kodin ton tashmë do bëhen nga kompilatori dhe nëse ne ekzekutojmë këtë program, ju do shikoni përsëri të njëjtin rezultat. Pra këto janë lambda expression, janë shumë të thjeshta dhe janë shumë koncize. Pra tashmë ne kemi parë se sa është shkurtuar kodi jonë. Në rastin ton, kjo lambda expression pra ka një parametër, por në qoftë se ne nuk kemi asnjë parametër, ne thjesht vendosim dy klapa që përcaktojmë që është një listë me parametra boshe. Në rastin kur kemi më shumë se sa një parametër, thjesht i ndajmë me presje dhe ju japim emra të çfarë doshëm. Kjo është e gjitha. Tani me qenë se pam se çfarë janë lambda expression, le të kthehemi programit që kemi parë në tutorialet e shkuara dhe ta shikojmë se si ne mund ta përmirësojmë atë. Kemi parë pra që kemi implementuar anonymous methods ose metodat anonime në tutorialin e shkuar. Dhe tashmë që mësuam se si ne mund të përdorim lambda expression, le të përdorim ato. Dhe themi car pick 1 liter reduced plus baras, dhe tashmë nuk kemi nevojë të ndërtojmë një metodë anonime, por thjesht vendosim klapat. Dhe tashmë këtu përcaktojmë se çfarë parametrash kemi dhe kemi object sender. Gjithashtu kemi car event arx vendosim këtë shenjën baras me male që tregon se ne po ndërtojmë një lambda expression dhe hapim bodyn ose trupin e kësaj lambda expression dhe pastaj pjesa logjikës do jetë identike me pjesën poshtë. Pra ne mund ta fshijm tashmë të gjithën këtë dhe do jetë e njëjta gjë. Madje, meqense ne thamë që nuk kemi nevojë të përcaktojmë tipin e parametrave në lambda expression sepse do kuptohet nga kompilatori, ne mund të heqim ata. Dhe
I heqim të 2. Pra, në këtë rast kemi 1 liter reduced plus baras këtë lambda expression. Të njëjtën gjë bëjmë me metodën më poshtë. Pra, fshim këtë pjesën këto, fshim specifikimin e tipeve të argumentave ose të parametrave dhe më pas kemi rezultatin. Dhe nëse ne tashmë ekzekutojmë programin, përsëri do të marrim të njëjtin rezultat si më parë, por tashmë kodi jon duket më konciz, më i thjeshtë dhe më i bukur. Dhe për më tepër, lambda expression ne na lejojnë që të thrasim disa metoda një herësh duke i lidhur njëra me tjetrën që ne do i shikojmë në të ardhmen. Kjo është gjitha çfarë kam përgatitur në këtë tutorial, nëse keni ardhur në këtë pikë, do të thotë që ju keni mësuar gjërat më kryesore të gjuhës C#. Pra konceptet themelore e tjerë e tjerë. Në tutorialet të ardhshme, ne do të hymë në konceptet të avancuara. Pra, nga tutoriali i ardhshëm dhe më tutje, të gjitha konceptet që ne do të bëjmë, kalojnë në nivelin advanced ose ndryshe të avancuara. Bashkë miru pafshim në tutorialin e radhës.